do ditë shtuar presioni faktorit ndërkombëtar shpaz dhe bëhes mbi qeverinë e Kosovës për ta themeluar asociacionin e komunave me shumicë serbe. Lëvizja vetëvendosje që udhëheq me qeverinë po synon që t'i bindë aleatët ndërkombëtar se Këshilli Nacional i Pakicave është alternative këtij asociacioni. Thonë se ky këshill është ekuivalent me Pakicat në vendet e rajonit dhe nuk e rrezikon funksionimin e brendshëm të Kosovës. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Artan Abrashi thot se presioni për zbatimin e marrëveshjes për asociacionin është i vazhdueshëm, por se siç tha, pa përgjegjësinë e atëhershme të klasës politike do ta korrigjojnë. Kërkesë për zbatimin e asociacionit nuk është diçka e re, vazhdimisht ka qenë qëndrim i ambasadave në Kosovë. Për pa të kesh rezultati pa përgjësis klasës politike është kriju një realitet cilit neve në rabara dhe me korrigju. Shtë pa pranushme për irtë funksionimit mirëfilt në branshën të Kosovës që të instalohet një mekanizm që funksionën si pushtet i trejt. E aj mekanizm tjetë bazu në kriterin etnik dhe ne nuk mund ta rezikojmë funksionimin tonë të branshën duke u nisë nga përgjësia e parazme tonë, e veçanërisht tek insistimi kërkesave sërbe, që është edhe kërkesa kryesore Aleksandr Vučićit në këtë proces të bisedime. Pra, ne duhet punojmë shumë me qëta ndërkombëtar, ne duhet punojmë shumë me ambasada, që të sqarojmë se implementimi eventual i kësaj ideje e defunksionalizon Kosovën. Abrashi tha se vetëvendosja si alternativë për asociacionin e sheh Këshillin Nacional për Komunitete. Tha se kjo është zgjidhja e vetme për përfaqësimin në komunitetit serb dhe të tjerave në Kosovë. Fakti që ne kundërshtojmë diçka nuk do të thotë që nuk kemi alternativë. Prandaj prezantimi i kësaj ideje në Këshillin Nacional komunitetet do të thotë që jetojnë në Kosovë. Përfaqësohen aty, shkim përpara kërkesat, interesat e tyre, që e cila është ekvivalente edhe në vendet rajonit. Absolutisht nuk e kërcënon dhe rrezikon funksionimin në branshën e Kosovës dhe këtu jemi për të shtyrë këtu. Por se problemit e asociacioni është diku tjetër. Serbia nuk e shikon asociacionin si një mundësi të përfaqësimit të interesave të pakicesat, por si mekanizëm blokues dhe sabotues i shtetit Kosovës. Prandaj, kjo alternativë cilën Zoti Kurti, kashi asociacionit monoetnik, është zgjidhja vetme për përfaqësimin e kërkesave dhe interesave të komunitetit serb apo të komuniteteve tjera në Kosovë. Duke folur për 100 ditëshin e qeverisë Kurti, Abrashi tha se janë në rrugë të mbarë për zbatimin e premtimeve të fushatës zgjedhore. Deklarata e zëdhënësit të qeverisë Kosovës për parim kryeziu se marveshja arritur në Washington nuk ka vlerë juridike, pasi nuk është dërguar asnjëherë në kuvent, kanë gjallur reagimin e opozitës. Zëdhënësi kryeziu madje ka potencuar se kjo marveshje është jo legjitime, pasi është nënshkruar nga qeveria Hoti, që si qëta ishte jo legjitime. Kryetari LDK-s Lumir Abdixhiku e quajti sot të shkret zëdhënësin kryeziu, duke potencuar se çdo marveshje ndërkombëtare është e obligueshme e në veçanti ato me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë, a gjithë një shkreti? A gjithë një vëzëdhënësi? Po, cilja është e punion ju? Po, pa e me gjithë marveshje ndërkombëtare është obligueshme dhe me shëbat gjithë sësi, gjithë marveshje është në interes të Kosovës. Kanë reaguar edhe AK, PDK dhe ish ambasadorja në Shqipëri që ta ku lidhur me deklaratën e zëdhënësit të qeverisë. Kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës Ramush Haradina i ka reaguar ndaj qeverisë së Kosovës e cila të premtën e ka kualifikuar marrëveshjen e Washingtonit si juridikisht të pavlerë. Qeveria Kurti pas ka deklaruar se e vetmja marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë që është nënshkruar në shtëpinë e bardhë që ka juridikisht e pavlerë. Nëse kryeministri nuk e përgënjeshtron këtë deklaratë të zëdhënësit të tij, ai merr gjithë përgjegjësinë e rrezikimit të partneritetit strategjik me Amerikën që është jetik për Kosovën. Këtë nuk do të mund të bëj askush, asnjë qeveri e asnjë kryeministër, ka shkruar Haradinaj.
Deputetja e PDK-s Blerta Adeliu Kodra tha se kryeministri Kurti e ka shpallur armitsore shtëpinë bardh duke kontestuar siç ka thënë vlefshmërinë juridike të marrëveshjes dhe legitimitetin e nënshkrimit të presidentit të SBA-s. Adeliu Kodra ka shkruar në Facebook se nuk duhet harruar që në shtëpinë bardh presidenti amerikan i asaj kohe kishte marrë vendimin për të larguar forcat serbe nga Kosova për të ndihmuar luftën e popullit shqiptar për çlirim. Përpjekjet për të armitsuar marrëdhënien e Kosovës me SBA-t, duke trilluar thika mbi harta dhe e zhvlerësuar legitimitetin e shtëpisë së bardh për të ndërmjetësuar marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë, janë veprime të rrezikshme që kërkojnë reagimin mbar shoqëror, ka shkruar Adeliu Kodra. Tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë e vetmja garanci të cilës populli i Kosovës i beson. Edhe ish ambasadorja e Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Vlora Qitaku ka reaguar ndaj deklaratës së zëdhënësit të qeverisë për parim kryeziu. Ai kërkoi nga qeveria të jetë kujdesshme gjatë komunikimit me SBA-n, për të sa të herë marrëveshja e Washingtonit apo zotimet e Washingtonit apo siç të doni quani, nuk janë hajgare e loj fëmijësh. Me aleatët e posaçërisht me SBA-t, një qeveri serioze nuk komunikon përmes deklaratave dhe postimeve në rrjetet sociale. Qeveria e Kosovës, nëse ka ndonjë dilemë apo paknaqësi, atë duhet të adresoj përmes kanaleve diplomatike, thuhet në postimin e saj. Qitaku ka rikujtuar se sekretari i shtetit Antony Blinken e ka bërë të ditur publikisht se administrata Biden qëndron fuqishëm pas marrëveshjes së 4 shtatorit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar vendimin për gjobitjen e nismës social-demokrate me 350 euro. Kjo pasi që e njëjta parti nuk e ka lajmëruar KQZ-n për mbajtjen e kuvendit zgjedhor. Në mbledhjen e sotme, po ashtu është marrë vendim për kufizimin e shpenzimeve për subjektet politike për fushatën e zgjedhjeve lokale që do të mbahen më 17 tetor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë vendim për kufizimin e shpenzimeve për subjektet politike për fushatën e zgjedhjeve lokale që do të mbahen më 17 tetor. Si total, shpenzimet e aprovuara nga KQZ-ja me qasë do t'jenë 950.633,40 € për ato subjekte politike cilat garojnë në gjithë Kosovën. Për shkak që do të kemi subjekte politike cilat do të garojnë vetëm në një komun apo më shumë se një komun, po jo në gjithatëre, e keni të bashkangjitur edhe tabelën e cila e cek shumën e lejuar të shpenzime për cilin komun. Qoftë një subjekt politik ta zënë garon vetëm në Unik, do të ketë 2.733,50 € të lejuara. Drejtori i zyrës për regjistrim dhe certifikim të partive politike, Yll Buleshka, i bëri të ditur vendimin për ta gjobitur me 350 euro nismën socialdemokrate, pasi ky subjekt politik nuk e ka lajmëruar KQZ-n për mbajtjen e kuvendit zgjedhor. Sipas ligjit nuk kemi bazë që të marrim mas tjetër, por duhet të marrim masën e shqiptimit të gjobës, sepse dokumentacioni është vënuar më shumë se 15 ditë. E shuma e cila si pas nenit 12.1 për këto masa është 350 euro gjob për subjekt politik i cili nuk është pjesë e kuvendit Kosovës. Po ashtu u diskutua edhe për zgjatjen e orarit të punës për zgjedhjet lokale. Një gjë të tillë nuk e ka përkrahur antari i KQZ-s nga vetëvendosja Sami Kurteshi. Unë jam kundër për zgjatje pa ushave, ne e kemi pasur edhe herën e kalum, po edhe herën e kalum se kemi pranu, po me gjithë kanë qenë zgjedhje të jashtëzakonshme kur nuk mund të caktohet koha, periudha e veprimeve, nuk varet vetëm prej nesh. Po tash, në mas të madhe, mos them 100% varet vetëm prej nesh. Mirë po, ky propozim u përkrah nga antari i LDK-s Florian Dushi. Unë konsideraj që fillimisht me indëgju arsyetimin e tyre dhe pastaj nëse është e nevojshme me e përligjë në një farë forme zgjatjen apo detyrimin e stafit ton me punu për te i 40 orëshe që është i paraparë me ligjë. Për këtë ka kërkuar sqarime kryesuesi i KQZ-s Kreshnik Radoniqi, i cili më pas tha se duhet të merret një vendim për zgjatjen e orarit.
Po i shohin si lehtësim afatet për aplikim dhe votim të vendosur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Sipas tyre, koha prej 40 ditësh për aplikim dhe 31 ditë për votim është më së mjaftueshme. Kërkojnë që KQZ të bëjë rishikim të formularëve që vota e tyre të mos rezultojë pavlefshme. Në zgjedhjet lokale që do të mbahen më 17 tetor, diaspora jon do të votojë përmes postës. E drejtë kjo e cila mundësohet përmes një procesi të aplikimit për votim dhe më pas verifikim të së drejtës së votës. Dy mërgjimtarë nga Gjermania, Skënder Morina e Idris Zeqiraj, planin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që 40 ditë të jetë afati për aplikim për të regjistruar si votues jashtë Kosovës dhe 31 ditë periudha e votimit përmes postës e shohin si kohë të mjaftueshme. Mendoj që është një kohë mjaftueshme që secili prej mërgjimtarëve shqiptar të dërgojë tërgesin e ti dhe të zgjedh atë që mendon që është më i miri, pa pas edhe kosto shtesë dhe pa pas frikë se vota e ti nuk do të mrrij me kohë. Mendoj që duhet jemi falëndërues, është hera e parë domethënë që vërtet mërkatë shqiptar i lehtësohet mundësia për të marrë pjesë në zgjedhje. Afatet janë të mjaftueshme dhe brenda këtyre afateve për ata që kanë përgjegjësinë dhe duan të ushtrojnë të drejtën e votimit, në të drejtë ligjshme, duhet që në fillim t'i kemë për atë shafatizimet dhe janë këtë mjaftueshme gjatë që ndryshojnë tërsisht nga afatet të zgjedhjeve të paraprake. Të dy mërgjimtarët thonë se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të bëjë rishikim të formularëve, si të atyre për aplikim, po ashtu edhe atyre për votim, që të njëjtat të mos rezultojnë të pavlefshme si në rastet e kaluara. Për një gabim të më thënë shumë teknik, nuk mund të hudhet vota dhe mendimi se cili qytetar për të votuar njerëz që vërtet mendojnë që përfaqësojnë interesat e qytetarëve të komunave të tyre, që do të kenë një zhvillim ekonomik dhe do t'i përkushtohen vërtet komunën nga ata vinë. Dhe terrorizim ka qenë i mërgatës shqiptare zgjedhjet e 14 shkurtit, sepse vërtet në mënyrë absurde janë hudhur forcat e pabazën mbi 3/4 e letë votimeve të mërgatës shqiptarë. Prej 220.000 aplikimeve janë përnuar vetëm 50.000, dhe më thënë, aty ka qenë vërtet një masakër i votës. Tuk e mos përmendur dhe sa 100 e tjera, rezultojnë 72.000 të pavlefshme. Atëherë, këtu do tjetë problemi formularve, mos kuptimit që të ndodhin tërë të gabimeve, për mos me akuzuar të anima se të qëllimshme tjera. Kështu që ka nevoj për një rishikim të formularëve të aplikimit, qofshin ata për regjistrim, qofshin ata të votimit, për të sjeshtëzuar gjërat. Si pas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, afati për aplikim për të regjistruar si votues jashtë Kosovës fillon më 10 korrik dhe përfundon më 18 gusht, derisa periudha e votimit përmes postës për votuesit e regjistruar suksesshëm si votues jashtë Kosovës fillon më 15 shtator dhe përfundon më 15 tetor. Një person ka vdekur nga COVID-19 në 24 orët e fundit. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik njoftoi se nga 1.938 të testuar, 16 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. Po ashtu shëruan edhe 18 qytetarë, ndërsa numri i rasteve aktive është 176 persona. Ndërkohë në Kosovë po vazhdon vaksinimi masiv kundër COVID-19. Deri më tani në nivel vendi janë vaksinuar mbi 133.000 persona. Siç po shihni, edhe sot në salën dëtori është duke vazhduar procesi i vaksinimit, ku aktualisht deri më tani kemi mbi 280 të vaksinuar. Kuptohet me dozën e parë dhe të dytë të AstraZeneca-s, si dhe të vaksinës Pfizer. Po ashtu në nivel vendi nëse referohem deri në këtë çast që ne po flasim, kemi mbi 600 të vaksinuar, ndërsa totali i përgjithshëm në nivel vendi nga 29 marsi e deri në këtë çast ka mbi 133.500 vaksinime të realizuara tashmë. Kosova vazhdon të ketë treg të çrregullt farmaceutik. Medikamentet të njëjta blihen me çmime të ndryshme në barnatore të ndryshme, duke detyruar shpeshherë qytetarët që të vrapojnë pas çmimit.
Mungesa e infrastrukturës ligjore ka bërë që të mos ketë unifikim të çmimeve të barnave në vendin tonë. Në odën e farmacistëve të Kosovës thonë se në mungesë të një norme ligjore, Kosova blen barna me çmim më të shtrejt në të gjithë rajonin. Pse është e rëndësishme leç për shkak se udhëzimet administrative përvojat më ashme kemi pa që qeveritë që ndëndru ka ardhur një ministër dhe ai nuk e ka hudh poshtë atë udhëzim, siç na ka ndodhur edhe neve, domethënë se 2 vjet është një temë që sillet nëpër tavolina. Kurse tash, nëse bëhet me leç, lizin së mundet një mendru asleta dhe është shumë mirë pritur. Vjen në shpri profesionalizmi i farmacistëve në barnatore, sepse aktualisht populata jonë vund për këtë qështje, sepse shkojnë blenë barna të pasigurta. Në shoqatën e të drejtave të pacientëve vlerësojnë se mungesa një çmimi unik në për të gjitha barnatoret është abuzim për pacientët. Nuk kemi çmime unike për barna dhe kjo pa dyshim që paraqet një abuzim për pacient, për shkak se barnator duke shfrytzuar pozicionin e vetë, barnat i shesin me çmime më të shtrejta dikon se sa dikon tjetër. Patyshim që kjo është shumë e rëndësishme, që dhe ministria aktuale të unisoj çmimet e barnave në përgjitha barnatoret e Kosovës. Ajo që është shumë e dëshirueshme që Ministria e Shëndetësisë ta përmbush listën e barnave esenciale që është obligim i saj për gjithë pacient dhe pacient sa më pak të ke nevojë të frekuentojnë barnatorët dhe dyta çmimi i barnatorëve, si më thënë barnave në barnatorët, të jetë unik. Në anën tjetër, Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia bëri të ditur se ligji për çmimin e rregullimit të barnave do të procedohet në Kuvendin e Kosovës brenda 6 muajve të ardhshëm. Fatkeqësisht, udhëzimi administrativ që ka ekzistuar është anulluar dhe fatkeqësisht e kemi situatën që po thoni ju. Mirë, po praktika ka treguar që edhe me udhëzim administrativ kjo çështje nuk mund të rregullohet. Prandaj në agjendën legjislative, një nga ligjet e para që e kemi në dorë për të proceduar është ligji për rregullimin e çmimit të barnave, që një herë e mirë çështja e rregullimit të barnave të bëhet përmes ligjit dhe cila nuk mund të ndryshojë më siç ka ndryshuar deri tani. Farmacistët vlerësojnë se ky ligj do t'ju mundësoj atyre që më shumë të ofrojnë këshilla profesionale tek pacientët se sa të merren me aspektin e kostos e ilaçeve. Kjo është një problem që na hasim çdo ditë për arsye që pacientat shumë shpesh vinë edhe na tregojnë domethënë për problemet që i hasin me çmimet. Zakonisht është më shumë nga pjesa e barnave kronike që hasim këtë problem. Ishim fokusuar më shumë nga ana e problemeve të pacientit edhe këshillave që ata kanë nevojë nga ana jonë si profesionales shëndetësore. Ditë më parë ish ministri i Shëndetësisë nga radhët e PDK-s Urani Ismaili gjatë një seance plenare ja dorëzoi ministrit Vitia si dhe kuvendit projekt ligjin për rregullimin e çmimit të barnave, për të cilin tha se ka për qëllim daljen e abuzimit dhe korrupsionit në shëndetësi. Buxheti prej 2.4 miliarde euro për vitin 2021 e miratuar nga ish qeveria pritë të rishikohet nga qeveria Kurti. Njohësit e ekonomisë kërkojnë që në këtë projekt ligj të harmonizohen prioritetet e qeverisë dhe programi qeveritar për rimëkëmbje ekonomike. Qeveria është në proces të konsolidimit të rishikimit të buxhetit e që pritet shpejt të aprovojë dhe të dërgojë në kuvend për miratim. Zëdhënësja e qeverisë së Kosovës, Rozafa Kelmendi, pohoi se momentalisht Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve është duke bërë konsolidimin e të dhënave që ka marrë nga organizata bugjetore dhe është në proces të konsolidimit të bugjetit. Fillimisht, Ministria e Financave ka dërguar tek organizatat bugjetore instruksionin për rishikim të bugjetit. Aktualisht, kjo ministri është duke bërë konsolidimin e të dhënave të pranuar nga organizatat bugjetore dhe duke bërë konsolidimin e bugjetit. Presim që shumë shpejt propozimi për aprovim për rishikim të bugjetit të vijë në qeveri e pastaj ky projekt ligj të kalojë në kuvend. Në anën tjetër, kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukçi, thotë se duhet shikuar mundësia që të përkrahen edhe sektoret ekonomik, të cilët janë dëmtuar më së shumti nga pandemia. Për rishikimi nuk lënë shumë hapsin, nuk lënë shumë hapsin me krijuar ndonjë impakt të madh për pjesën e mbetur të vitit buxhetor, por sigurisht që ne insistojmë që të vazhdohet me projekte të rëndësishme kapitale, cilat do mëzdushmërisht kanë efekt në ekonomi, të shikohet mundësia që të përkrahen
janë sektorët ekonomik cilët kanë pasoja më të mëdha nga pandemia. Dhe kjo duhet më bëmë një analizë, duke po gjendjen nga një perspektivë tjetër, pasi që tani ne shohim që kemi një hapje më të madhe të ekonomisë, kemi një rritje të çarkullimeve në ekonomi dhe kjo normalisht që kërkon analizë shtesë, për me pasi që ka mund të përkrat dhe si mund të përkrat, një është efektit jetë më i madhë. Ndërsa njohësi i ekonomisë Bardh Ahmeti thotë se përveç prioriteteve qeveritare të cilat duhet të harmonizohen me buxhetin e shtetit, duhet të bëhet edhe rishikimi i linjave financiare të ligjit për rimëkëmbjen ekonomike, për të mbështetur sektorin privat dhe qytetarët e prekur nga pandemia. Nga rishikimi i buxhetit, pres fillimisht harmonizim i projeksioneve buxhetore me prioritetet e qeverisë dhe programit qeveritar, sigurisht, disa prej tyre janë që kanë shtirirje 4 vjeçare, por disa politika kërkojnë implementim të menjëhershëm, si që ndihma financiare për familjet të cilat kanë humbur krye familjarin në luft me pandemin, ndihma direkte financiare për të rinjët e punësuar për herë të parë, për një vit në nivel të pagës minimale, pasta është ndihma direkte financiare për personat të cilat kanë humbur vendin e punës si rezultat indikimit të pandemis. Pastaj, përveç prioriteteve qeveritare të cilat duhet të harmonizohen me buxhetin, duhet të bëhet edhe rishikimi i instrumenteve financiare të ligjit për rimëkëmbje ekonomike, duke ditur se qeveria aktuale ka pasur kritika dhe mendime ndryshe për ligjin për rimëkëmbje ekonomike. Kemi rritje të hyrave të janë grumbulluar nga dogana dhe administratat tatimore. Kemi një rekord të volumit të eksportit, prandaj ky trend pozitiv duhet të mbështetet nga qeveria me instrumente dhe me përmirësime të më të tutjeshëm të klimës së të bërit biznes në Kosovë. Aktualisht në bazë të dhënave zyrtare, muajve të fundit ka rritje të aktivitetit ekonomik dhe trendit të hyrave buxhetore nga dogana dhe ATK-ja. Kreu i LDK-s, Lumir Abdigjiku, së bashku me antarë të tjerë të kryesisë dhe familjarë të Nekibe Kelmendit, ka bërë homazhe me rastin e 10 vjetorit të vdekjes së Kelmendit, e cila për shumë vjet ishte ndër figurat kryesore të kësaj partie. Kreu i LDK-s, Lumir Abdigjiku, me rastin e 10 vjetorit të vdekjes së Nekibe Kelmendit, e vlerësoi lart figurën e saj, duke e quajtur si njërë ndër aktivistët më të devotshme dhe simbolike që lidhja demokratike ka pasur në ndonjëherë. Bare di që është një dit e vështirë, por njëkohësisht duhet jetë edhe një dit mburje për ju dhe familjen, për atë se çfarë nane keni pas ju, e ne si LDK çfarë aktivistët të devotshme kemi pasur gjatë gjithë kohës. Në 19 qershori bën një dekad të humbjes dhe ndarjes fizike të Nekibe Kelmendit, njëras prej aktivisteve më të devotshme, më simbolike që Lidha Demokratike e Kosovës ka pasur ndonjëherë, jo vetëm aq, me vetë faktin që ka humbur një familje, burrin me dy djemt, dhe ka arritur të punoj për Kosovën, është model për secilin prej ne, model dhe frymëzim. Zonja Nekibe ka humbur gjatë luftës një familje, një pjesë të familjes së saj, por e ka fituar një familje të tërë në Kosovë. Ndërsa Kosovarja, vajza e Nekibe Kelmendit, falendroi Abdigjikun dhe LDK-n për kujdesin dhe respektin ndaj nënës së saj, tha se të ëmën do ta kujtoj si një simbol të qëndresës, e cila arriti të gjej forcën për të jetuar, pavarësisht vuajtjeve të përjetuara. Sot në 10 vjetorin e vdekjes së nënës time, Nekibe Kelmendit, shfrytëzoj rastin të falënderoj kryetarin e Lidhjes Demokratike, zotri Lumir Abdigjikun, si dhe gjithë antarët e tjerë e Lidhjes Demokratike, për kujdesin dhe kujtimin që kanë ndaj nënës sime. Unë e kujtoj atë si një simbol të qëndresës, e cila arriti që me gjithë forcën e saj, për kundër vuajtjeve, ato t'i shëndroj në një luft për pavarësinë e vendit tonë dhe shtetëndërtimin tonë, dhe nuk ishte vetëm nënë në Kosovë që psoj tragedinë, ka nëna të shumta, unë uroj që brezat e arshëm t'i kujtojnë të gjithë këto nëna, në mënyrë që të vazhdojnë luftën dhe të gjejnë forcë për shtetëndërtimin e Kosovës.
Neki Bekelmendi kishte mbaruar fakultetin juridik në Prishtinë me 1968. Menjer pas mbarimit të studimeve ushtroi detyrën e gjyqtares, kurse nga vitin 1974 ushtroi profesionin e avokatis, duke u bërë kështu gruaja e parë avokate shqiptare. Ishte një nga bashkëthemeluesët e Këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit në Prishtinë dhe një nga funksionaret e larta të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Përveç postit të deputetës, ajo ka qenë edhe ministre e drejtësisë në qeverinë e Kosovës. Neki Bekelmendi lindi me 11 maj të vitit 1944 në qytetin e Pejës, kurse vdiq me 19 qershor 2011 në moshën 67 vjeçare në Prishtinë. Edhe presidentja Vjosa Osmani ka përkujtuar veprimtarën e LDK-s në Neki Bekelmendin në 10 vjetorin e vdekjes. Përmes një statusi në Facebook, Osmani, që dikur ishte bashkëpartiake Kelmendit, e ka vlerësuar si figurën e saj duke quajtur njërën ndër intelektualet më të shquara të Kosovës dhe veprimtare e paepur për pavarësimin e vendit. Osmani ka thënë se sot Kosovës i duan gra e burra të dinitetshëm me integritet, sikur Nekibja. Zonja Kelmendi dha shembullin e gruas së pathyeshme e cila pavarësisht të vështirësive dhe sfidave nuk u dorëzua asnjëherë, madje edhe atëherë kur fati tragjik i saj dhe i Kosovës bëri që ajo të humbte bashkëshortin dhe dy djemt. Këtë humbje ajo e shndroi në mjet qëndrese e në mjet për bashkëveprim politik, ka shkruar ndër të tjera presidentja Osmani. Për te i dhimbjes drejt guximit, titulohet libri me rëfime për traumat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Gjatë këti promovimi u kërkuar nga familjarët e të mbjetuarave që të flasin hapur për atë çfarë ka ndodhur. Libri për të dhimbjes drejt guximit me rëfime për traumat e dhunës seksuale gjatë luftës është projekti i Qendrës Kosovare për Rehabilitimin e të Mbjetuarëve të Torturës së bashku me Forumin ZFD, që u promovua pikërisht në ditën ndërkombëtare të eliminimit të dhunës seksuale. Shyrete Tahiri Sulejmani, e cila është mbjetuara e dhunës seksuale, u ka bërë thirrje familjarëve të mbjetuarëve që të flasin hapur për atë se çfarë ka ndodhur. Ne të gjithë e dimë se sa ende ka shumë punë për të bërë. E sidomos, jemi shumë largë vendosjes së drejtësisë për krimet e kryera gjatë luftës. Mbledhja e rëfimeve të lidhura me dhunën seksuale gjatë luftës, si që është bërë në librin që promovohet sot, kontribon shumë në dokumentarin e krimeve e shpresoj edhe në triumfin e drejtësisë. E rëndësishme, tepër e veçantë, është që familjarët e mbjetuarve të flasin hapur, si që kanë bërë në këtë libër, sepse mbështetja e tyre është tepër domethënëse për të mbjetuarit. Neve mund na duket se libri është përmbledhje rrëfimeve të disa njerëzve që kanë qenë të guximshëm, por jo për deri te ky guxim, vërtet është bërë punë edhe shumë mund. Andaj, ju lumë të atyre që kanë pranuar të rëfejnë historinë e tyre. Edhe nën kryetarja e kuvendit të Kosovës, Saranda Bukujevci, vuri në parë ndësinë e dokumentit të këtyre krimeve të kryer nga sërbët. Jemi të vetëdijshëm për obligime që i kemi edhe si institucione, që të krijojmë hapësina, më thonë, të sigurta, që këto të mbijetuara ta kenë një mundësi më të madhe për të adresu vujtjet e tyre. Përveç krijimit të hapësirës ku mund të, më thonë, të flitet haptazi, duhet të sigurohemi që në këto procese jemi ato për të shërbyer dhe sa përket çështjes së drejtësisë. Dhe duhet të ndërtoj mekanizmat ku përkrahen gratë, përkrahen familjet e tyre për një rrugtim që mund të marrin për drejtësi. Drejtoresha e Qendrës Kosovare për Rehabilitimin e të Mbjetuarëve të Torturës, Feride Rushiti, u shpreh se libri është dimenzion tjetër dhe prek traumën sekondare. Ajo ka shtuar se me këto rrëfime kanë dashur t'i rikujtojnë Kosovës se lufta nuk ishte kursyer as burrat. Libri si i tillë, domethënë
si shta korabi, është një dimenzion tjetër. Është dimenzion tjetër se e prek traumën si aspekt social. Do më thënë, jo vetëm viktime në nivel vertikal, po dhe traumën sekundare apo dytësore, interakcioni me familje dhe më rëndësishme traumën ndërbëzore. Se ata të cilët fare s'kan qenë prezent, kur ka ndodhë kjo krim, dhe mënyrën që ata si e ndjenë shumë herë biles edhe në praktika tona, edhe nënat nga të regojnë që fëmijë çuditën me neve. Në edhe në pikëpyetje që nas jenë prind të mirë, që nuk mund të sjellim, nga një herë na i shohim pasqyrë fëmijët e tonë. Kështu që jemi mundu me prej këtë atë dimenzion vetëm e vetëm për me kuptu se sa e thellë është plaga shpëtërore dhe si duhet të jetë shasja jonë në raport me këtë plagë shpëtërore. Numri viktimave të dhunës gjatë luftës është rreth 20.000, mirë po deri më tani janë identifikuar vetëm 1.200 viktima. Pas një viti mbyllje për shkak të pandemisë COVID-19, ambienti i bukur i pishinës së Gërmis prej sot do të jetë i hapur, por duke respektuar rregullat e Ministrisë së Shëndetësisë. Ndonë se sot nuk ishte vizitor për shkak të rreshjeve të shiut, megjithatë tashetutje pishina e Gërmis do të jetë hapur për vizitorët të cilët kërkojnë freskinë në ditët e nxehta të verës. Kryeshefi ekzekutiv i ndërmarrjes Sport Marketing që menaxhon pishinën Gërmia, Liridon Lapashtica, tha se janë bërë të gjitha përgatitjet e duhura për të pritur vizitorët. Pa dyshim po vim pas një periudhe shumë të vështirë edhe një viti të izolum ashtu ta quaj për shkak të pandemisë dihet botërisht ka ndodhur kjo. Edhe vitin e kaluar jemi përballë me këtë situatë dhe kemi punuar me një intensitet shumë të ulët. Po këtë vit e shpam masat edhe virusi po shihet se e ka humbur fuqinë e tij, masat janë liru. Edhe sot është dita zyrtare cila është bohapja e pishinës Gërmis. Çmimet për vizitorët e pishinës Gërmia mbesin të njëjta, 2 euro për të rriturit dhe 1 euro për fëmijë. Pandemia është ende prezente dhe ne po i përmbahemi rekomandimeve që kanë dalë prej Institutit të Shëndetit Publik dhe Ministrisë të Shëndetësisë. Distanca do të respektohet. Është i viti 7 apo i 8 rreth që janë me të njëjtat çmime që operojnë pishina e Gërmisë. Çmimet për qytetarët janë ato të kaluame 2 euro për personat e rritur, 1 euro për fëmijët. Për sigurinë e qytetarëve do të kujdesen 10 shpëtimtar këtë vit. Andi Katanolli, student në Fakultetin e Edukimit Fizik dhe Sportit, tha se këtë vit është rritur numri i shpëtimtarëve për t'u ofruar kështu qytetarëve më shumë siguri. Jam këtu në pishinë e Gërmisë sot si në rolin e koordinatorit. Jena caktuar nga pishina Gërmis nga drejtori Liridoni, Lapashtica, që me startu punës si shpëtimtar në Gërmi. Në këtë vit gjithse jemi 10 shpëtimtar, 8 së bashku me 2 koordinator, që njërë për tërë jamon. Vitin e kalum kemi qenë 5-6 shpëtimtar, dhe këtë vit dhe me thonë shtuar numri. Ju apeloj qytetarve që mësë me pasë hezitim, që marë në pishinë në Gërmiz edhe me kalu një kotë mirë, sepse besoj që siguria është shumë e madhe këtë vjetë. Kujtojmë se për shkak të pandemis, pishinat verën e kaluar ishin të mbyllura. Për më shumë informacione, klikoni në portalin tonë rrëtëvë 21.tv. Mirë mbeqë.